Sot shënohen 14 vite nga shpallja e pavarësisë së Kosovës. Në Shqipëri, që nga presidenti i vendit, kryeministri, kryetari i opozitës dhe emra të njohur të politikës kanë uruar pavarësinë e Kosovës me anë të postimeve në rrjetet e tyre sociale. Presidenti i vendit, Ilir Meta, i është drejtuar sot presidentes së Kosovës, shkëlqesisë së saj, Vjosa Osmani, dhe nëpërmjet saj gjithë popullit të Kosovës. Kremtimi i 14 vjetorit të ditës së pavarësisë së Kosovës më jep kënaqësinë shumë të veçantë që ty shpreh në emrin tim dhe në emër të qytetarëve të Republikës së Shqipërisë urimet më të përzemërta e vëllazërore. Ju uroj juve personalisht, autoriteteve shtetërore, si dhe gjithë qytetarëve të Kosovës gëzuar ditën e pavarësisë, shkruan ndër të tjera presidenti i vendit Ilir Meta. Dhe kryeministri i vendit Edi Rama me anë të një mesazhi shprehu sot urime për të gjithë shqiptarët ditën e bekuar të pavarësisë së Kosovës. Lideri i opozitës Lulzim Basha ka uruar sot gëzuar pavarësinë Kosovë. Gëzuar këtë ditë fatlumë shqiptarëve kudo në botë, në përvjetorin e 14 të shtetit të Kosovës, por ulemi me nderim dhe mirënjohje përpara presidentit Ibrahim Rugova, komandantit legjendar Adem Jashari, luftëtarve të ushtrisë shërimtare të Kosovës, veprimtarve, patriotve, bijve dhe bijave të kombit ton që kanë kryer sakrificën më sublime për pavarësinë, shkruan ndër të tjera Basha. Lideri historik i së djathtës shqiptare, Sali Berisha, ka zgjedhur të urojë me urimin. Kombi është një.